Good morning, everybody. Mirëmëngjes të gjithëve dhe mirë se vini në informimin javor të dhomave specializuara të Kosovës, I cili këtë javë, ndryshe nga herët e tjera, po mbahet të premten edhe para dite, sepse jo vetëm që dëshirojmë t'ju ofrojmë përditësime mbi zhvillimet më të fundit në gjykatë, por dëshirojmë gjithashtu t'ju japim mundësinë të bëni pyetje lidhur me shqiptimin akt gjykimit ditën e sotme në çështjen gjyqësore Sali Mustafa. Trupi gjykues 1 sot më 16/10/2022 shqiptoi akt gjykimi në këtë çështje gjyqësore saksisht 3 muaj pas mbylljes së çështjes. Trupi gjykues e shpalli zotin Mustafa Fajtor për krimet e luftës së ndalimit arbitrar, torturës dhe vrasjes së paligjshme dhe e dënoi atë me 26 vjet burgim. Për arsye ligjore, trupi gjykues e shpalli zotin Mustafa të pafajshëm për krimin e trajtimit mizor. Kur shqiptoi vendimin, trupi gjykues nënvizoi se akuzat në këtë çështje gjyqësore kanë të bëjnë vetëm me përgjegjësinë penale individuale të zotit Mustafa dhe përfshirjen e tij në krimet e pretenduara të luftës të ndalimit arbitrar, trajtimit mizor, torturës dhe vrasjes së paligjshme të viktimave. Trupi gjykues gjithashtu shpalli se do të nxjerrë urdhër për shdëmtim më pas. Në çështjen gjyqësore Thaçit dhe të tjerët, gjykatësi I procedurës paraprake, dje, më 15 dhjetor, ja kaloi dosjen e çështjes trupi gjykues 2. Pas marrjes së dosjes, trupi gjykues planifikoi konferencën mbijetësorinë e çështjes për ditën e sotme, 16 dhjetor, për të diskutuar aspekte teknike me palët në kuadrët përgatitjes së gjykimit. Konferenca mbijetësorinë e çështjes është duke u mbajtur aktualisht dhe mund të përcjellet me 45 minuta vonesë përmes faqes së internetit në tri gjuhët e gjykatës, shqipe, serbishte dhe anglishte. Në të njëjtën çështje gjyqësore me 12 dhjetor, gjykatësi I procedurës paraprake nxori vendimin e katërt mbi pjesëmarrjen e viktimave, me anë të të cilit pranoi 14 viktima pjesëmarrëse në procesin gjyqësor. Ai nuk pranoi 20 kërkesa të tjera pasi krimet e pretenduara, nga të cilat këta parashtrues bën të ditur se kishin vuajtur, nuk përkonin me vendet e periudhat e përmendura në akt akuzë. Në vendimin e vet, gjykatësi I procedurës paraprake nënvizoi se përfundimet e tij nuk paraqyqojnë asnjë kërkesë të ardhshme dhe as vendimet përkatëse mbi pranueshmërinë e tyre. Ky vendim me çon numrin e përgjithshëm të viktimave pjesëmarrëse në gjykimin thashë të tjerët në 53. Gjykatësi I procedurës paraprake përcaktoi se viktimat e pranuara në vendimin më të fundit do të bashkohen grupit ekzistues viktimave pjesëmarrës në proces, dhe do të përfaqësohen nga I njëjti mbrojtës viktimash. Një numër kërkesash të tjera nga viktimat për të marrë pjesë në procesin e kësaj çështje gjyqësore janë ende në pritje të vendimit për pranueshmërinë e tyre. Më 19-or u dorëzua raporti I 10 I zyrës administrative drejtuar gjykatësit të procedurës paraprake mbi kërkesat e viktimave për pjesëmarrje në proces, I cili përmban rekomandime për gjykatësin lidhur me 10 kërkesa të tjera. Si vendimi I fundit I gjykatësit procedurës paraprake, ashtu dhe raporti I fundit I zyrës administrative, gjenden në faqen e internetit të DHSK-së. Ky informim javor është I fundit për këtë vit pasi të hënën më 19 dhjetor fillon pushimi I gjykatës. Gjykata do të jetë në funksionim gjatë periudhës të pushimit gjykatës dhe puna do të vijojë si zakonisht në të gjitha njësitë e DHSK-së. Informimi I parë javor për vitin e ardhshëm do të organizohet të enjten më 12 janar 2023 në orën 2:30 pasdite.